Dhe besimtar, Allahu subhanahu wa taala e krijoi njeriu dhe i dha një jetë, një afat. Andaj dhe kjo jetë është e shkurtër kalimtare, kjo jetë është që kalon shpejt përpara syve ton. Prandaj dhe duhet përgatitemi për fundin ton. Edhe ky fund të jetë një fund i mirë. Tema sot është ta përfundosh jetën mirë, duke bërë punë të mira. Allah subhanahu wa taala thot në Kur'anin famëlar, kullu nafsin dha'iqatul maut. Çdo njeri do ta shijojë vdekjen. Qoftë ai i thjesht, me pozitë, me para, pa para, qoftë ai pra njeri do ta shijojë vdekjen. Dhe gjithçka që ka grumbulluar në këtë botë, do ta braktis një ditë, atë ditë kur t'i japësh shpirtin Allahu dhul xhelal, kur t'ia dorëzosh shpirtin Allahu dhul xhelal. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bi khawatimiha. Veprat vlerësohen sipas fundit tyre. Besimtari i vërtet, njeriu i mençur, duhet të bëjë llogari të mirë që fundin e kësaj bote ose fundit të jetës së tij ta mbylli mirë. Ta mbylli mirë. Kjo është një mirësi që duhet ta vlerësojmë. Allah subhanahu wa taala në Kur'anin famëlar thot: Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju që keni besuar Zotin, keni frikë Allahut dhul xhelal dhe mos vdisni vetëm se duke qenë besimtar musliman. Kjo është porosia kuranore, kjo është porosia hyjnore për njerëzimin që kur të vi momenti i largimit nga kjo botë, ta mbyllin me iman, ta mbyllin jetën me shahadet, ta mbyllin jetën e tyre me la ilaha illallah. Ta mbyllin jetën e tyre me la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Thot Allah në Kurani famëlart, faman kana yarju liqa rabbih faly'amal amalan salihan. Kush shpreson takimin me Zotin e tij, let përgatitet me punë të mira. Që kur dali para Allahu dhul xhelal, të dali me vepra të mira, me namaz, me agjërim, me zekat, me haxh, pra me vepra të mira. Të mendoj besimtari për këtë ditë, për këtë moment kaq të rëndësishëm dhe decisiv, sepse fundi është e rëndësishmja. Prandaj mendoni për fundin e jetës tuaj. Mbylleni me vepra të mira. Kjo porosi ka qenë dhe porosia e profetëve, e Ibrahimit alayhis salam, e Jakubit drejtuar bijve të tyre, duke thënë: "Wa wasa biha Ibrahimu banihi." Ibrahimi i dha një këshill bijve të tij. O Jakubu, dhe Jakubi, ja banija inna Allaha astafa lakum ad-din. O bijtë mi, Allahu ka përzgjedh juve një fetë mrekullueshme. Fela tamutunna illa wa antum muslimun, dhe mos vdisni vetëm se duke qenë besimtar musliman. Duke qenë i nënshtruar ndaj Zotit. Duke qenë që adhuron vetëm Zotin Xhelle Xhelaluhu. Gjithashtu Yusufi alayhis salam thot: "Tawaffani musliman walhiqni bis-salihin." O Zot, më merr shpirtin musliman dhe më bashkangjit ose më fut në xhenet me devotshmit. Kjo ka qenë prekupimi, derti i profetëve, që fundi i tyre të jetë fund i mrekullueshëm, fund që gëzon veten e tij dhe Zotin Xhelle Xhelaluhu. Po ashtu ka qenë derti i devotshmeve, besimtarëve të sinqert. Rabbana ighfir lana dhunubana, o Zoti ynë, ka qenë duaja besimtarëve. Na fal mëkatet tona, wa kaffir anna sayiatina, na shlyej ato, wa tawaffana ma'al abrar, edhe na bëj që të vdesim besimtar. Po ashtu duaja e profetit alayhis salatu wassalam, që nuk e ndante asnjëherë në namaz, ja muqallib al-qulub, o ti rrëtulluesi zemrave,
rrotulloje zemrën time, forcoje zemrën time në fen tënde, ja Rabbel Alamin. E kush ishte profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Njëriu që Zoti Xhella Xhelaluhu ja siguroi xhenetin. Po megjithatë, ai bënde dua, o Zot, ma forco zemrën time në fen tënde. Kjo është e duaja besimtarve, o Zot i ynë, na i forco zemrat tona në fen tënde në Islam. Po ashtu profeti sallallahu alaihi wasallam ka pas bërë dua në namazin ditor, duke thënë, o Zot, na ruaj nga sherri i kësaj bote dhe nga fitnja e momentit të daljes shpirtit, sepse shejtani mundohet në këto momente të ndërhyjë ndërmjet ti dhe rob dhe Zotit vet, si ta sprovoj, ti fusi dyshime që të mohoj Zotin në momentin e fundit. Kjo është puna e shejtanit. Përpiqet me robin gjatë gjithë jetës tij dhe në çastin e fundit mundohet që prap të angazhohet për të shkatrur robin, për t'ja prish imanin. Por Allahu Dhul Gjelal, robin e vet, të devotshmin, besimtarin, muslimanin, nuk e lën balt. E forcon, duke thënë, La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Edhe kjo është, ky është përfundimi i mirë, ky është përfundimi i suksesshëm, i një jete të suksesshme, duke e mbyll jetën me La ilaha illallah. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, kush është fjala e tij e fundit La ilaha illallah, do të hyjë në xhenet. E lutim Allahun ta bëj për atyre që vdesin musliman, e mbyllin jetën me punë të mira dhe shkojnë tek Zoti i tyre të kënaqur, dhe Allahu është i kënaqur me këta. Sa përfundimi i mirë është ky. Amin ya rabbel alamin. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم إنه الغفور الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Të ndëruar vëlezë besimtar, thot profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith që kush e dëgjon vërtet edhe friksohet. Thot i dashur yn, ka njerëz që bëjnë punë prej punëve të mira në këtë botë, por përpara se të vdesi ndron. Edhe bën punë prej punëve të banorëve të xhehenemit edhe shkon në xhehenem, Allahu na ruaj. Po ka prej tyre që gjatë gjithë jetës tyre të bëjmë punë për banorëve të zjarrit të xhehenemit. Nuk e njohin Zotin, nuk njohin ç'është feja, ç'është xhamia, por Allahu me mirësinë e tij, me udhëzimin e tij, i udhëzon disa njerëz, jo disa për shumë, përpara se të ndrojnë jetë, i udhëzon në Islam. Edhe bëjmë punë të mira për banorëve të xhenetit dhe vdesin në Islam. Disa nga sahabët me të vërtetë u friksuan, ja Rasulullah, po si ka mundësi një personi cili falet të jetën dhe në fund këthen dhe dezerton dhe elen fen? Po thot profeti alie salatu selam, fima jeb dolin nes, ka njerëz që bëjmë pun të mira në duket njerëzve, në pamet jashtme, duke si ku janë besimtarët vërtet, por në zemën e tyre, e këtyre njerëzve, ka diqa që shkon, s'ka qenj sinqert me Allahun, mund këtë qenj hipokrit, ka pas një pislik në zemër që Zoti janë djerë në fund për para se të vdes. Andaj, këtu nuk ynë besimtari. Këtu nuk ynë a i cili është falur me namaz, me sinceritet, me devoqëmëri. Po ynë a i personi cili është falur sa për sy e faqe, apo ka pas pislik në zemër që se ka pastruar kur, se ka larguar të keqen, andaj dhe Zotje dënon, edhe Imam Nevoiu, kur thot për këta hadith, kur e shpjegon, thot, janë të pakët të njërës, andaj mos u friksoni, sepse shumica e njerëzve është se Allahu ju udhëzon. Zoti me mëshirën e vet, pa kufishme, ju udhëzon robërit e tij, edhe pse janë të këqij në pamjet jashtme, bëjnë punë të këqija, por në shpirtin e tyre Allahu ka pasë, kanë sinqeritet, kanë pastërti shpirtërore në një aspekt. Andaj edhe Allahu subhanahu wa taala ju udhëzon Islam. Për shenjave të përfundimit mirë është se
ai personi cili vdes, momentet e vdekjes ti thot la ilaha illallah. E mbyll jetën me këtë fjalë madhështore, me fjalën la ilaha illallah. Ai cili ndron jetën në natën e xhuma apo gjatë ditës xhuma, shpresohet, siç thot profeti sallallahu alaihi wasallam, të ruhet nga dënimi i varrit. Ai cili ndron jetën nga djersët e ftohta është shenjë mirë, sepse thot profeti sallallahu alaihi wasallam, falen mëkatet dhe i largohen brengat e botës tjetër. Ai cili vdes duke bërë punë të mira, ka falë xhuman për shembull dhe mbas xhumas i vjen e xheli, i vjen vdekja. Gjë e fundit që ka bërë ka qenë namazi. Gjë e fundit që ka bërë ka qenë agjërimi. Gjë e fundit që ka bërë ka qenë një vepër e mirë që ka kënaqë Allahun dhul xhelal. Dhe Zoti ja ka marrë shpirtin duke qenë ai një vepër mirë. Thot profeti alayhi salatu wasalam që njeriu do të ringjallet në ditën e gjykimit ashtu si ka vdekur, duke bërë punë të mira. Për haxhiun i cili ndron jetën në haxh, duke thënë lebejk Allahumma lebejk, i përgjigjem thirrjes tënde o Allah, i përgjigjem, por i vjen vdekja. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, varroseni haxhiun që është me ihram ashtu siç kurse është, se ditën e gjykimit do të ringjallet me ihram duke thënë lebejk Allahumma lebejk, i përgjigjem thirrjes tënde o Allah, i përgjigjem. Andaj mendoni për këtë çast kaq të rëndësishëm. Ne nuk e dim ku na vjen vdekja. Ne nuk e dim, kjo është mirësia e Allahut. Dhe nuk e dim se si do jetë përfundimi ynë, por na këshillon Zoti në Kur'an dhe profeti alayhis salam që të mendojmë përfundin ton që ta mbyllim me punë të mira. Ne kemi shumë pafund, që nga koha e profetit dhe tona. Edhe në xhamin ton, ne përpara disa ditësh përcollëm në Varreza vllain ton, vlla kujtimi i cili ndroi jetë. Kur të merrte mendja që ai mund të udhëzohesh në Islam, një njeri i cili nuk kishte ndonjë dije të madhe, as në një shkollë, por Allahu dhul xhelal e udhëzoi në një mosh 57 vjeç, edhe u fut në Islam, u sprovu me një smundje, por shkoi ke Allahu subhanahu wa taala besimtar. Po ashtu kemi shembullën një djalit tri përpara një viti i cili një muaj agjërim agjëroi. Edhe në mas Ramazanit a ndroi jetë. Janë shembuj këto për të kuptuar që Allahu subhanahu wa taala kur e don një person, kur e don një person, ja do të hajrin, ja do të mirën, e udhëzon përpara se të vdesi edhe e merr tek vetja pranë vetes besimtar. Elhamdulillah. E lutim Allahun dhul xhelal, kimi për atyre që vdesin musliman. Vdesin me punë të mira. Sepse kjo botë o vdesër është e sigurt do ta lëm një ditë. Do na lër bashkë me atë që kemi veshur. Dhe me atë që kemi grumbulluar në xhepat tona, vallahi billahi. Edhe fëmijët që i kemi nga pas do t'i lënë gjithë. Do të shkojmë ka Allahu dhul xhelal me punët tona të mira. Andaj mendoni për këtë ditë dhe punoni për këtë ditë.